Ndarja çifti Deskallaku dhe Gjencila Myrcezaj bëri gjiron e rrjetit, teksa vetë Gjencila ka reaguar ashpër për përbaltjen e emrit të saj nga një personazh i njohur i TikTokut i quajtur Klevio, duke se një person qëndron mes të dyve. Dhe ai është Andi Murra, i cili ka reaguar për herë të parë rreth kësaj çështje. Me një Insta story Andi shkruan: "Unë kam njohur të dy dhe të dy kanë një shpirt të rrallë. Ky rast më ka prekur vërtet shumë sepse i kanë dedikuar shumë njëri tjetrit. Çdo gjë që të ketë ndodhur mes jush, edhe gjëja më e keqe në botë, kalojnë sepse atëherë do të mbaheni mend. Sakrificat janë ato që mbahen mend, sepse në këngën tuaj thuhet: Dashuria jonë të gjitha i mund. Mundeni, më falni për postin." Shkroi ai teksa ka bërë tag çiftin. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.